Mirë, shikues nderuar, do të zhvillojmë tani një intervistë me Adri Nurellarin, këshilltar i ish kryeparlamentarit Veseli, aktualisht edhe kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës. Adri, të përshëndes, faleminderit që gjete kohën për këtë bisedë. Përshëndetje, gjithmonë kënaqësi. Përpara 2 ditësh morëm një lajm të bujshëm, atë të aktakuzës që rëndon mbi zotin Veseli, por edhe mbi presidentin Thaçi. Ju keni punuar me të dy këta krerë të politikës kosovare. Të paktën për zotin Veseli, që aktualisht jeni edhe këshilltari i tij, si është pritur lajmi, cila do të jetë rruga juaj përpara? Lajmi është pritur si një fyerje, sepse akti i kësaj shpallje, faktikisht do të thotë rishpallje, është një akt pa precedent. Praktikat e dhomave specializuara kanë parasysh që nuk bëhen publike aktakuzat përderisa ato nuk konfirmohen dhe nuk merren përsipër nga gjykata. Faktikisht do bëhet për një rishpallje, sepse aktakuzat janë paraqitur në këtë dhomat e specializuara janë paraqitur në datën 24 prill. Dhe këtu bëhet fjalë që e njëjta temë, e njëjta lëndë, të njëjtat raste janë duke u rishpallur dhe kjo jo qëllimisht, për të sabotuar dialogun. Së dyti, nuk është e çuditshme, nuk është as pak e çuditshme fakti që aty përmenden vetëm 2 emra, ndërkohë që janë 8 të tjerë që nuk janë përmendur. Pra, pse nëse kjo rishpallje e të njëjtës lëndë bëhet për të dhënë më shumë hollësira, atëherë pse nuk u dhanë të gjithë emrat? Së treti, ajo që e bën akoma më të dyshim plot është të thuhet që u bë kjo shpallje sepse sipas kësaj deklarate ka pasur përpjekje për të penguar drejtësinë. Nëse ka pasur përpjekje për të penguar funksionimin e drejtësisë, atëherë ato përbëjnë shkas ose arsye për të bërë një padit të re, për të bërë një akuzë të re. Ato nuk kanë çështje që zgjidhen me deklarata publike dhe me PR. Pra, por mos folë pastaj për tonin, që është një ton harbut, që nuk merr në konsiderat prezumimin e pafajësisë. Pra është me të vërtetë ka qenë me vërtet një akt i pasjellshëm edhe me të vërtetë agresiv, me një prapavijë politike që meriton edhe brenda dhomave specializuara nga avokati aty i popullit, i atij institucioni me u trajtu, sepse me të vërtetë diskrediton këtë proces, diskrediton me vetë gjykatat speciale, duke ditur që drejtësia duhet të jetë e verbër, jo më kote simboli i drejtësisë është një grua e verbër me simboluar dhe me një peshore në dorë, për të thënë që nuk është ndikuar nga rrethanat, por këtu patëm një deklaratë me interes e qëllim politik. Prandaj e shikojmë si një fyerje me përpavijë politike që drejtohet jo vetëm ndaj tyre 2 personave, dhe kjo nuk duhet parakushtet si diçka personale ndaj tyre individëve. Tu nuk bëhet fjalë për 2 persona do si do, dhe nuk bëhet fjalë as për akuza të krimeve ordinare. Këtu bëhet fjalë për akuza shumë të rënda të krimeve kundër njerëzimit që janë bërë sipas akuzës nga gjykata. Ish kryeministri Haradinajn e ka dhënë shembullin 2 herë me dorëhiqje. Do të ndiqet diçka e tillë të paktën nga zoti Veseli për partinë që ai drejton dhe nga presidenti Thaçi kryet shtetit, ju si mendoni? Së para do t'ju riinformoj juve mirë se zoti Haradinajn ka dhënë dorëhiqje kur ka qenë kryeministër, pasi ka marrë një akuzë. Tu nuk kemi as akuzë të marrë përsipër nga gjyqësori, kështu që nuk kemi asnjë proces. Pra nuk vlen paralelizmi i parë. Për të dytën vlen akoma më pak nuk vlen për dytën, sepse për rastin e dytë të vitit të kaluar, zoti Haradinajn është thirrur në intervistë sikurse 150 luftëtarë të niveleve më të larta të UÇK-së. Kështu që as aty nuk është bërë për akuzë. Paralelizmi nuk vlen dhe është një akuzë që do të zyrtarizohet, paktën siç u shpreh prokurori. I nderuar, për të shpjeguar juve procesin, kjo akuzë nuk ka kurfar vlerë nëse aktakuzën nuk e pranon gjykatësi i lëndës përkatëse. Është thjesht pretendim. Kështu që juve as unë s'do të guxoj që të paragjykoj këtë rezultat. Gjykatësi i huaj i kësaj teme, i kësaj lënde, ka kohë deri në 6 muaj për ta pranuar aktakuzën. Për më tepër, duke ditur, prandaj nuk mund të thoj dikush që a do të bëhet ajo gjë. Asnjë se thotë të gjë. Aq më tepër që kushdo që e njeh Kosovën mirë e di që bëhet fjalë për të njëjtat raste, për të njëjtat ngjarje, për të njëjtat evente, të cilat janë trajtuar tashmë shumë herë nga shumë gjykata. Jo vetëm gjykata vendore, pra gjykata e Kosovës, dhomat e specializuar të gjykatës Kosovës supreme por edhe nga gjykatat huaja. Duhet kujtuar këtu që bëhet fjalë për të njëjtën luftë, të njëjtat ngjarje, të njëjtat
një eveniment në arkiu ushtarake, e cila është kalu tashmë në sitën e trajtimit prej unë mikut, një gjykatë ku nuk ka pasur vetëm gjykatës perëndimore, por ka pasur edhe të gjitha vende ndryshme, përfshirë këtu edhe ndërhyrje dhe influencë dhe përpjekje, që ka qenë me të vërtetë një lloj gjueti shtrigash, sepse aty ka pas dorë edhe ndikim edhe Moska dhe satelitit e saj. Kemi pasur mandej gjykatën e Hagës, tribunalin e vendosur me miratim të Këshillit të Sigurisë të Kombeve të Bashkuara. Kemi pasur dhe Uleksin deri para pak kohë që merret trajtonte këto çështje. Pra mos ki asnjë dyshim që këto janë akuza të reme, janë tashmë akuza që janë filtruar e nxjerr jashtë loje edhe luftëtarët të UÇK-së shumë herë kanë kaluar tashmë në disa gjyqe një pas njëshme për të njëjtat ngjarje, për të njëjtat tema dhe kanë dalë të pafajshëm. Tu do theksuar diçka që këtu është edhe një cënim, një në parimeve bazë të drejtësisë, që është parimi që në kohën e romakëve që quhet parimi ne bis in idem, që është parimi që nuk mund të gjykohesh dy herë për të njëjtë gjë. Njerëz si Haradinajn, Lima e shumë të tjerë për të njëjtat tema, për të njëjtat çështje, për të njëjtat raste janë rigjykuar disa herë. Prandaj kjo në farë mënyrë është e shtëruar tashmë. Dhe unë jam i bindur në pafajësinë dhe pasërtinë e kësaj lufte, e cila është vërtetuar jo vetëm nga neve, edhe nga zemra edhe dashuria që kemi ne për këtë etapë lavdishme të historisë së kombit tonë, por është vërtetuar tashmë nga drejtësia ndërkombëtare, nga 3 etapa të mëhershme, nga 3 institucione të një pasnjëshme që janë zhvilluar dhe i kanë trajtuar këto çështje. Prandaj mos e keni asnjë dyshim për që ky gjyq po themi që po prezumohet të bëhet kjo përpjekje për ta bërë këtë gjë, ky proces dhe kjo gjykatë vetvete do dali e dështuar, sikurse kanë dalë dështuara gjyqet ndaj të tjerë luftëtarëve të UÇK-së nga gjykatat e tjera. Adri, në lidhje direkte paralelisht kam edhe analistin Nezir Kraki, me cilën do të lidhemi në këtë bashkëbisedim. Nezir, të përshëndes, ju nga ana tjetër si keni parë zhvillimet e fundit në Kosovë? Në fakt, po, është e vërtet që kjo aktakuzë ndodhë në një moment që veç ishte gati tragjik për Kosovën, si politikisht brenda, ashtu edhe subjektivisht në kuptimin e shtetësisë nga jashtë. Tash nuk mund të lëshohem në teori konspirative për të thënë se aty kanë rusët, gisht apo amerikanët apo evropianët, me sa u marrë vesh tash Zoti Thaçi ka qenë intervistu nga kjo gjykatë, sikur Zoti Veseli, Haradinajn dhe të shumë tjerë, dhe është vërtet që këta mendohet që të rigjykohen për disa gjëra, për cilat disa nga ta veç kanë kry proceset dhe kanë dalë të pafajshëm nga Haga, sidomos. Megjithatë, me sa u marrë vesh, nuk janë veç krimet e kohës luftës në këtë formatin e ri, versionin e ri të gjykatës speciale, por bëhet fjala për krime që kanë ndodhur në Kosovë potencialisht pas luftës dhe vrasjet që kanë ndodhur vrasjet politike, një pjesë e vrasje politike, kështu që nuk mund të thellohem në përmbajtjen, eventualisht përmbajtjen e anës së drejtësisë të gjykatës, të cilën e dim që Zoti Thaçi e ka mbrojt, e ka përkra për votimin e cilës ka lobu në Parlamentin e Kosovës në atë kohë, dhe kundër të cilës unë kam shkruar atëherë, kam vazhdu të shkruaj dhe kam diskutu edhe publikisht deri sot, dhe vazhdoj të jem kundër kësaj gjykate, sepse nuk besoj në drejtësi speciale, as në drejtësi ndërkombëtare. Asnjëherë gjykata ndërkombëtare nuk kanë sjell drejtësi të mirëfillt. Nuk e di nëse kemi ende lidhjen, ka patur një defekt teknik, regjia të më konfirmoj. Mirë, me sa duke dhe kam sërish, zotin Kraki, po? Mirë, kemi humbur lidhjen, rikthehem edhe njerë në bisedë me Adrin. Adri ka patur një debat gjithashtu mbi dëmtimin ose jo të imazhit të UÇK-së. Prokurori i çështjes ka thënë se kjo është një çështje individëve të përmendur dhe jo e luftës së shenjtë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ju personalisht si e gjykoni këtë pikpamje? Së pari një këto deklaratash janë deklarata PR-i, të marrëdhënie me publikun. Prokurori nuk ka nevojë me bë deklarata që
kanë të bëjë me opinionin publik, do t'i përmbajt mandatet e vet, madje edhe deklarata e Departamentit të Shtetit e vitet në mënyrë eksplicite këtë fjalë që duhet t'i përmbajt mandatet e vet. Kështu që këto nuk kanë nevojë të bëjnë këtë lloj deklaratash nga prokurori për konsum publik. Duhet theksuar një gjë që është e rëndësishme, unë mendoj këtë gjë, që nuk mund të shkëputet historia e UÇK-së prej liderëve të saj, themeluesve të saj. Në fundit krimet që për cilat po ngrihen këtë lloj trille dhe për cilët është bërë i Dick Martit, janë krime që i atribuohen strukturës së UÇK-së, dhe ku akuzat ndaj edhe Veselit edhe të tjerë liderëve nuk behen se ata kanë qenë kinse dorasit, por sepse si këtyre pretendimeve të Dick Martit, ata që kryet asaj strukture të UÇK-së që i kanë ndërmarrë. Dhe janë bërë me ujë atyre sipas Dick Martit, sipas kësaj retorike që kanë ndjekur formimin e kësaj gjykate. Pra, të thuhet që janë të shkëputura është mashtrim. Ata nuk po akuzohen si individ të veçantë për veprimet që kanë bërë në jetën e tyre private, ata janë duke u akuzuar për rolin e tyre dhe në fundit duhet shpjeguar për opinionin publik në Shqipëri, në Kosovë, e kudo ku jetojnë shqiptarët, që sulmi ndaj tyre është një sulm ndaj ushtrisë shkrimtare të Kosovës, ndaj luftës shkrimtare të popullit shqiptar, ndaj një lufte të drejtë, të ndershme, të pastër, dhe kjo është arsye pse ne fituam zemrat e vendeve më të zhvilluara të botës perëndimore, të cilat na u bën krah, u bashkuan me ne në çlirimin e Kosovës. Pra, këtu kemi të bëjmë me një tentativë të drejtë për drejtë për të retushuar historinë, për të manipuluar historinë, për të ndryshuar memorien kolektive dhe për të barazuar xhelatin me viktimën. Për na vënë në një peshore si neve, si që kemi qenë viktima, ku kemi pasur mbi 12.000 civil të vdekur, 1.200 prej tyre kanë qenë fëmijë, mbi 20.000 gra të përdhunuara, 7% e shtëpive të shkatruara, s'po flasim për infrastrukturë e dëme të tjera materiale, një traumë e jashtëzakonshme dhe me një agresor i cili tashmë është i konfirmuar agresor jo vetëm ndaj Kosovës, por ka qenë xhelati mizor që ka shkaktuar qindra mijëra të vdekur në Ballkan dhe në luftrat e mëhershme të Bosnjë-Hercegovinës edhe Kroacisë. Pra këtu është një përpjekje për të na vendosur në një peshore dhe kjo gjë nuk është se dëmton vetëm ta dy individ. Kjo gjë e ndryshon dhe dëmton reputacionin dhe e përsin morale të së vërtetës që ka Kosova, duke e lënë Kosovën të dalin në opinion publik ndërkombëtar si bashkëfajtore dhe bashkëpërgjegjëse asaj që ka ndodhur. Minohet dialogu me këtë që ka ndodhur ose proceset tjera demokratike? Këtu është shumë e rëndësishme të theksohet. E para njëherë dialogu është sabotuar këtu. Këtu shikojmë që ka tani pa hyrë në teori konspirative, këtu ka një përpjekje politike dhe nuk është rastësi që është bërë kjo shpallje, rishpallje, e thash edhe më herët, pikërisht 3 ditë para dialogut e pikërisht pasi kemi pasur një fitore të Vučićit që tregon që Vučići kishte dorë të lirë për të bërë një marrëveshje për të përshtyr para dialogun ishte më të mëdha, sepse nuk kishte më koston elektorale që e mbante më herët. Pra duket qartë se që ka një prapavijë politike, dhe deklarata faktikisht e minon tërësisht besimin dhe respektin që mund të kenë qytetarët te kjo gjykatë speciale të dhomës specializuar te prokuroria, sepse ka qenë me tone të mbushura politike. Pra dhe ai takim i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm për Kosovën, sepse të pritesh në Shtëpinë e Bardhë, të kesh një samit në Shtëpinë e Bardhë për ne është një privilegj, kemi vëmendjen e aleatit tonë më të fuqishëm, por që është edhe aktori më i rëndësishëm i marrëdhënieve ndërkombëtare në botë. Kështu që padyshim kemi sabotim të drejtë për drejtë një proces shumë të rëndësishëm, kemi një llosje të panevojshme të Kosovës, me liderëve të saj që goditen, dhe kemi një dëmtim, po themi, edhe të stabilitetit të brendshëm, edhe po themi edhe të jetës së përditshme politike të vendit. Por duhet të theksoj të diçka sepse juve, Gjoj, po dhe shumë të tjerë keni ndjekur moment debatin edhe në Shqipëri dhe duhet të nxjerrim të reflektojmë këtë që ka ndodhur edhe në aspektin e asaj që është thënë në Kosovë edhe në Shqipëri në mënyrë të padrejtë, sidomos nga vetvendosja, por edhe nga zëdhënësit e satelitit e saj në Shqipëri e në Kosovë. Është pretenduar deri tani në mënyrë shumë të ulët dhe janë bërë goditje drejt për drejtë ndaj presidentit Thaçi edhe të tjera figurave të tjera të UÇK-së se kinse këta janë duke futur në dialog sepse kanë frikën e gjykatë speciale dhe se gjykata speciale është ajo që detyron këta të bëjnë dëshime, të bëjnë marrëveshje në kurisë të Kosovës. Kjo që ndodhi e dëshmoi qartë që po, gjykata speciale është instrument, por jo, gjykata speciale nuk ka qenë instrument që ka detyruar ata të marrin pjesë në dialog edhe të shtypur para marrëveshjen. Dëshmoi krejt të kundërtën. U dëshmua se gjykata speciale faktikisht i ka bllokuar dialogun, e ka bllokuar potencialisht një marrëveshje gjithëpërfshirëse ligjërisht detyrueshme midis Serbisë edhe e Kosovës që siguron njërin ndër sjelljet edhe hyrjen në OKB.
Pra, gjykata speciale faktikisht ka bërë këtë kundërt me asaj që është pretenduar. Pra ka demantuar të gjitha atyre zera, të cilat në mënyrë të ulët e kanë goditur presidentin Thaçi dhe të tjerë faktor politik të Kosovës, duke i akuzuar në mënyrë të turpshme se këta janë frikacak, të cilët nga frika e gjykatës speciale janë duke bërë negociata me Serbinë duke bërë lëshime. Adri, ju e quani gjykatën se bëri diçka të qëllimshme. Cili është qëllimi real i gjykatës dhe pse duhet ketë një qasje dashakeqe ndaj presidentit? E para një përflasim për prokurorin, jo për gjykatën. Gjykata ende Dakor, janë dy sisteme paralele. posaçme dhe prokuroria. Po, do të presim dhe vendim. Kanë kaluar, nuk bëhet rast për vendim, tu bëhet fjalë për të pranuar aktakuzë. Edhe aktakuza vetëm me ato emrat edhe me numrin, po themi, kur thotë 100, 99, 95, 105, kupton? Duket që ka qenë një lloj paketimi publicistik, politik. Duket edhe një frustrimi sepse në fundit ka 2 muaj edhe nuk është pranuar akoma në gjykatë, pra është akuza e tretë që bën prokurori. Edhe 2 akuzat e tjera asnjë prej tyre nuk është pranuar si aktakuzë e vlefshme nga gjykatësi. Pra të merremi vesh, kjo prokurori është afër dështimit. Dhe kjo është e pritshme sepse në fundit këto janë tema që janë trajtuar më herët, dëshmitarët janë të njëjtët, faktet janë të njëjta, gjërat janë të njëjta. Që janë dëshmuar edhe janë filtruar edhe tashmë nxjerrë si të pastra në 3 gjykata të tjera. Pra nuk ka ndonjë surprizë në këtë aspekt, duhet të jetë një ton frustrimi, do të kuptojmë diçka tjetër që kur drejtuesi task forces Clint Williamson e ka marrë përsipër detyrën për të shqyrtuar akuzat e nxjerra nga raporti Dick Martin, ai ka thënë që veritohet në botë të specializuara dhe se kemi mjaftuar shumë fakte për të nisur menjëherë aktakuzat dhe duhen me u ndërtu të institucione sepse rastet janë gati. Kaluan 5 vjet nga kur vendosën këto gjykata me ligj, kaluan 4 vjet nga vënia në funksion të plotë e prokurorisë së dhomave speciale dhe gjyqësorit të dhomave speciale, që janë në funksion të plotë. E tani që pritet të bëhet rimandatimi i tyre për ta justifikuar veten, janë sforcuar në këto afate të fundit për ta riformatuar veten edhe për ta rimotivuar, sepse çdo 5 vjet duhet të ripranohet gjykata speciale. Janë përpjekur e kanë sajuar ca akuza, ndërkohë që kanë pasur 4 vjet kohë për të bërë të gjëra dhe në fundit fillim të formimit të këtyre institucioneve ka pasur, si thua, pretendime se aq janë rastet konkrete edhe brenda pak kohe do ishte e mundur që të bëheshin aktakuza. Çfarë do të them? Unë mendoj se këtu ka një përpjekje ndërkombëtare në kuadër të tensioneve që po shohim, po shihim trysnimin midis Berlinit, Brukselit edhe Washingtonit, për sa përket çështës së dialogut, që ka një rivaliteti. Nga njëra anë, Shtetet Bashkuara e Amerikës thrasin summit datë 27, por ndërkohë BE-ja thret për 25. Pra kemi një lloj rivaliteti të mirë fill diplomatik, që me siguri ka lënë edhe tu pasoja. E kemi edhe një lloj debat të brendshëm, edhe një garë elektorale të fuqishme në Shtetet Bashkuara e Amerikës, ku ka boll përfaqësues, po them, të establishmentit politik të burokracisë, edhe të lënë pas nga demokratët që nuk duan që Trumpi ta shfrytëzojë ta përdori mundësinë e një marrëveshje si një trofe elektoral. Kështu që po hamencoj se ka interesa të tjera më të mëdha, ku fatkeqësisht Kosova është bërë fli dhe bërë pre e këtyre interesave, të cilat me vedije edhe në mënyrë të planifikuar kanë ndërmarrë këtë veprim të shpalljes, pa patur diçka konkrete ende, për ta sabotuar, për ta dëmtuar këtë proces, i cili me sa duket po ecë në hapa të mirë. Unë nuk e di të them, nuk kam informacione të mundësishme edhe as dua të lëshojmë shumë në teoritë e konspiracionit, por që qartazi ka disa tensione që ne shohim në ajër, qoftë garës të brendshme elektorale në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku çështja e një arritje marrëveshje mund të ketë një farpeshje të rëndësishme në zgjedhje, por qoftë edhe të një tensioni të dukshëm tashmë, edhe që ka kaluar edhe gjuhën diplomatike midis Brukselit dhe Washingtonit për sa i përket rolit të secilit prej këtyre aktorëve në Ballkanin Perëndimor. Megjithatë, ajo që kemi në këto momente dhe që mendoj se duhet theksuar është për te dialogut, kjo është e rëndësishme edhe për të ardhmen e popullit shqiptar, kombit shqiptar, pra për gjithë shqiptarët. Kjo nuk duhet parë si një se po shikoj shumë zëra që mezi presin që të lajnë hesapet, të qojnë hesapet me rivalët e tyre politik, të cilët nuk i mundin dot me vota, por po shpresojnë se një institucion ndërkombëtar do të nxjerrë jashtë loje. Kjo është shpresë malinje e shumë aktorëve që po e shikojnë dhe shumë faktorëve që po flasin për to.
Ka një histori Shqipëria me këtë punë. Në kujtojmë të Xhafer Vipin e shumë të tjerë që shkon ja dhanë kurorën e Republikës kurorën e Mbretërisë së Shqipërisë e Viktor Emanuelit për natën të zogut. Ne e kemi këto traditë të për natën natë vjetë shkojmë nëse po hym të batu. Shkojmë flem mulliçius, po hym të batutas. Po kemi një farë deli në shqiptarët i natëshor dhe për hir të hatër mbetjeve në gatshme edhe me prish të madhen. Por duhet të theksoj para për ndalim këtu për ta thënë këtë gjë që vlen për të vënë dukje si një veprim i mirë deklarata e kryeministrit e presidentit të Republikës së Shqipërisë, liderit të opozitës, të cilët për kundrejt hatërbetjeve, natëve apo simpative personale që mund të kenë për njërin ose tjetrin aktor politik, u shprehen një zëri, ashtu sikurse në nivelin më të lartë ndoshta edhe solidaritetin. Bravo, pikërisht, sepse kjo nuk duhet parë si diçka veçmas, as duhet parë si një lloj largimi dy aktorë politik, të cilët kanë një kohë gjatë që dominojnë skenën politike, por duhet parë si një cënim i drejt për drejt, si një njëllosje e historisë bashkëkohore shqiptare, si një përmbysje të vërtetë historike që plagët e së cilës ne ende i vuajmë sot. Adri, më duhet të ndërpres, të falenderoj që ishte në bisedë, por për hir të barazisë kohës duhet bisedojmë edhe me analistin tjetër. Unë falenderoj edhe njerë që ishe pjesë e intervistës. Okej, falenderit kënaqësi. Falenderit ju. Mirë, i kthehemi edhe njerë me zotin Kraki, cilët i kërkojnë ndihmë për problemin teknik. Zoti Kraki, patur një debat madh përket imazhit të UÇK-ve të prokurorit, pyeta çështjes nëse për individin apo për drejtësinë qërimtare të Kosovës në tërësi. Dëmtohet diçka e tillë? Po, tash sigurisht që dëmtohet Kosova si Kosovë dhe lufta e UÇK-së, natyrisht. Strategjia serbe ka pas dy vija, dy boshte këto 20 vite. I pari ka qenë devalvimi apo zhvleftësimi i luftës çlirimtare të shqiptarëve të Kosovës, duke e paraqitur atë luftë si terroriste, si krimbërse, si të padrejtë, jo legjitime, dhe boshti i dytë ka qenë invalidimi i shtetësisë Kosovës, e cila shtetësi është montu gradualisht prej vitit 99 deri në 2007 në negociatat e Vjenës dhe shpallja zyrtare në 2008. Dhe në këto dy boshte, Serbia mobilizohet me vite dhe fatkeqësisht pikërisht në këto dy boshte, institucionalistë shqiptarë të Kosovës, njerëz si zoti Thaçi, duke qenë kryeminist apo president, e kanë ndihmu direkt ose indirekt Serbinë në këto dy boshte. Shikoni çka ndodh tash. Për luftën e UÇK-së është montuar gjykatë speciale kundër të cilës kam qenë dhe jam, dhe zoti Thaçi me njerëzit e tij kanë bërë lobim të papam në Kuvendin e Kosovës, kujtohet shumë mirë atëherë, për të votuar gjykatë. E aksume ekskluzivisht drejt Kosovës dhe drejt shqiptarëve të Kosovës. Atëherë, unë habitem se tregimi i zotit Nurellari është i romantizuar, sepse ai flet për punëdhënësin e tij, që është zoti Thaçi. Unë flas nga këndi im total i lirë dhe s'kam asnjë varësi ndaj as Thaçit as Veselit. Unë do gëzohem shumë nëse akuzat dalin të pavërteta, të pa baza, por nuk duhet ta mohojmë faktin që për çka është montuar kjo gjykatë. Çka ka prit zoti Nurellari apo zoti Thaçi, çfarë kanë prit që gjykatë të bëjë? Vetëm për dieni nuk e kemi më Adrin në lidhje, kështu që më mirë diskutojmë në parim. Po, veç po flasa për me ilustru. Në fakt kur ka ardhur gjykata me miratimin e zotit Thaçi dhe njerëzve rreth tij, bashkë me këshilltarët e tij, atëherë a ka ardhur gjykata për këto dënimet në trafik, në komunikacion? Jo, gjykata ka ardhur për këto punë. Jo për mua, po për njerëz që kanë qenë atëherë, kanë pas rol në UÇK, kanë pas rol pas UÇK-s, kanë pas rol në vitin e parë dhe dytë pas luftës, dhe kështu që gjithsesi kjo një llos Kosovën si shtet, sepse personat fjalë vjen ende në poste kyçe. Personi është presidenti i Kosovës. Dhe tash nëse lidhim këtë me ngutinë e tij, të cilën unë s'e kam kuptuar asnjëherë, me ngutinë e tij, vrapimin e tij drejt një marrëveshje, drejt zhbllokimit të Serbisë, drejt një marrëveshje me Serbinë, duke i thënë botës se Kosova s'është çështje e mbyllur, duhet të rinegociohet. Atëherë, a mos rastisht e morën përgjigjen?
sepse Zoti Thaçi me njerëzit e tij pas kanë ditë me gjas që i kanë emrat në këtë raport. Kështu që prandaj unë shkrova pak më herë në Facebook që e mirë apo e keqe, gjykata speciale me publikimin e kësaj aktakuze, për cilën unë shpresoj të jetë e zbrazët, me pa fakte, e ndali brutalisht zhbërjen e Kosovës, që ishte programu, nisja e cilës ishte programu tash me 27 nesër në Washington. Dhe njerëz të marrin këtë si anti-amerikanizëm apo nuk e di çka. Jo. Duhet i themi gjërat ashtu siç janë realisht. Zoti Thaçi e ka ndihmu direkt apo indirekt strategjinë serbe për zhbërjen e Kosovës dhe njëllosjen e luftës së UÇK-së. Shokët e tij të luftës janë ende nervoz me të, sepse i ka tradhtu kur ka votu gjykatën speciale. Gjithë janë ditë tradhtuar atëherë. Tash dalin të njëjtë dhe vajtojnë. Si na shpallën aktakuzat. Partisë Demokratike të Kosovës e aktakuzat që i duhet aktën e prokurorit? Proceset Kosova si shtet është pezullu, ka muaj që zhvillua. Dhe si funksionim qeverisë, funksionim kushtetues, Kosovës i ka ndodhur muajt e fundit disa tragjedie politike. Dhe fatkeqësia jonë është që Kosova tash me gjatë do shkojë në zgjedhje, do të rrezoj, dhe tregohet një nëse ka mundësi, prej redaktorit politik tregohet një herë në opinionin e në popullin dhe të thotë paraqitem atje, jo si presidenti zotit Haradinajn, sa kohë, president por Hashim Thaçi. Beta kërkojnë, nuk po kërkojnë gjithu që kanë, po shkojnë si Hashim Thaçi. Duhet të lëshoj zyrën zotit Thaçi, duhet të zgjedhjet të gjithshme, para fundit vitit, dhe duhet të rrisë politikisht Kosova, një që ata që qeverisin, ata që në përfaqësojnë brenda jashtë, në vi me hallet e Kosovës, jo në vi me hallet personale, me ngutia apo me hallet një turisti diplomatik, si që është Richard Grenell. Çfarë ndodh në këto momente me dialogun? Mendon se do të vijojë në udhëheqësinë e kryeministrit Hoti? Jo, në fakt, dialog të mirëfill nuk mund të as ka pas qëllim të ketë. Dialogu sipas dizajnuar nga zoti Thaçi ka qenë një lloj pazar, jo dialog. Nuk dialogohet. Po, dëgjohesh. Po, nuk dialogohet me takime ad hoc, në Bruxelles 5 minuta, në Washington me ditë, janë tema ultra komplekse, duhet përgatitje me ekipe teknike, nuk ka dialog kështu sportiv, turistik. Ky ishte dialog turistik për qëllime ngutja e Hashim Thaçit u përputh me ngutinë e Grenellit, për ngutinë e Donald Trumpit. Çfarë thjesht, për pak shkoi Kosova, e kuptoni? Serbia përgat telekomin e Kosovës, operatorën dytë Kosovë, për këso marrëveshje, nëse Serbia rikthehet ekonomikisht dhe ripushton Kosovën ekonomikisht, politikën ku, atëherë pse u bë ajo luftë? Pse ta kuzohet? Pse u bë ajo luftë? Pse u vranë gjithë njerëzit që i përmendi edhe Nurellari pak më herët? U vranë futemi në Serbi. Nuk më intereson më kush është Richard Grenell, si im, dhe përpjekja ime një shekullore. Ky është kaq e thjeshtë është puna. Tash negociat as me Allahut i cili as nuk është ndjeni dose për cilat Thaçi do shkonte nesër. Nuk mund të ketë. Është montim kështu, montim si chateau de carte, si kull prekëre. Gjitha kjo ka qenë montim kështu. A rrezikoi mbështetja amerikane nëse nuk do të veproj në të drejtin? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Mbështetja amerikane unë e shoh sot të gjerë, sa një tweet po dy tweet Richard Grenell apo Donald Trump. 4 nëntor me 4 orë do kemi një Amerikë tjetër me gjatë. Atë Amerikën për cilën ne flakonisht dhe e cila na ka mundsuar të bëhemi shtet. Që Amerika sot 2-3 muaj disa ditëve është Amerikë që fatkeqësisht politika jashtë amerikane, kësaj administrate ka mbjell kaos në gjithë botën. Ka mbjell kaos në gjithë botën, është prishur edhe me Gjermaninë, edhe me Francën, me gjithë. Nuk mund presun që mrekullisht tash një administratë me turistët e saj diplomatik, cilët janë të akuzuar në X dosë, në X aferi. Në Kosovë dhe ta kuptojnë, sa hapën mbyll sy, ta kuptojnë një çështje që është ultra komplekse, ndër më komplekset në Evropë. Nuk mund të funksionojë shpejtësia në këtë drejtim. Absolutisht jo. Kosova është shtet, Kosova duhet të shkojë si shtet, Kosova duhet të negociojë me Serbinë për çështje teknike, për statusin e serbëve në Kosovë. Kosova është shtet. Pse duhet shkojë Kosova të ndeshje në ka fituar me viteve? Pse do ta riluat ndeshje? Ne ishte të negociojmë me gjithë negociojmë për pletat e serbë. Unë kam të personat ku ka kishtë ta formoj një Serbi aty. Ka kuptim kjo. Ndërkaq që ideja se ishte një mendim personal i John Bolton mund të qëndrojë ajo shkëmbimi territorëve? Nuk qëndron.
ideja nuk ka qenë e Bollonit, ideja për shkëmbim territorial ka qenë serbe e avancuar, e përpunuar përmes lobistëve serb, pranë Boltonit, i cili ka qenë pak hostil vis-a-vis çështjeve historikisht. Kështu që ideja serbe ka gjetë mbështetje aty. Dhe Boltoni ka folë në veshjen e Donald Trumpit me muaj të tërë. Kështu që ajo e ka dhënë, i ka jap shpresë, i cili bashkë me Vučić në OKB e ka 48 minuta aty. Duke thënë se ne marrëveshja do jetë e dhimbshme, por ne do ta korrigjojmë këtë keqkuptim historik, do jetë e dhimbshme, ne jemi gati për marrëveshje të dhimbshme, pastaj ka folë për shkëmbim territorial, një muaj e fuste Preshevën në Kosovë, muajin tjetër e hiqte Preshevën, muajin e tretë e hiqte Veriun në Kosovës, muajin e katërt e rikthente, kështu që kanë qenë gjimnastika ad hoc, të cilat nuk është në shberje. Dhe mirë që u ndalen. Ka kjo punë, vje keq për aktakuzën, e cila nëse nuk ka asnjë bazë, do verifikohet, do vërtetohet. Por shpëtoi Kosova, kjo duhet konstatohet, kjo duhet thuhet, që shpëtoi Kosova nga ky pazar, i cili askush çka kishte kuptuar, as qëllimin, as ngutinë, as finalitetet, as përfitimet e Kosovës, absolutisht asgjë. E qartë. Në zyrën më duhet ta mbyllun, falenderoj